Quand on me pique à faire, je suis quand on pique à pas pour l'île. Et quand on a le pour masse. Po, orari. Një natë s'mundi, ka qenë se nuk e kemi ditë vërtetën, ne. Edhe kanë gjujtë ma shpine, si ka që ka qenë historia. Pas i gjotë tjetër, kemi donë shtetë drejtësi, se që e ka drejtësia, mikse, shtetë nuk kemi pa, ma vrasi polici, djallin e rjistë, 5 vjetë, nuk kemi pa. Gjëna, pa ja si gjotë s'ka pas i shkete.